Kryeministri Edi Rama ka komentuar edhe sot debatin që ka shkaktuar ankimimi i tij në gjykatën kushtetuese për pezullimin e zëvendës kryeministres Balluku nga gjykata e posaçme. Rama theksoi se nuk ekziston precedent tjetër në botë ku një gjykatë, sidomos e shkallës së parë, të pezullojë nga detyra një antar qeverie. Gjeni një rast të dytë në botë ku një prokuror dhe një gjykatës, për më tepër dhe i shkallës së parë fare, të pezullojnë nga detyra një antar qeverie. Dhe mos më thoni që kjo qen ka kaq normale, pa çka se s'është parë kurrë askund në botën demokratike. Është njësoj si të më thoni se drejtësia e qen ka normale vetëm në Shqipëri. Rama nënvizoi gjithashtu për kushtimin e tij ndaj reformës dhe pavarësisë së drejtësisë, duke e cilësuar veten mbështetës të pakushtëzuar të këtij procesi, por duke paralajmëruar se praktikat që tejkalojnë kompetencat e lishme mund të dëmtojnë seriozisht funksionimin e qeverisë dhe balancën kushtetuese. E pra, pavarësisht se nga dita 1 kam qenë, jam dhe do të jem një mbështetës i paepur i reformës dhe pavarësisë së drejtësisë, këtë risi botërore të drejtësisë son të re nuk e quaj dot asgjë tjetër veç se një nga ato rrëzimet e fëmijës kur sapo ka mësuar të eci, me ndryshimin që kur fëmia i vërtet rrëzohet, lëndon vetëm vetveten, ndërsa kur drejtësia rrshet kështu si këtë herë, cënon parimet kushtetuese, prish balancën mes pushteteve të pavarura dhe ndërhyn brutalisht në procesin qeverisës. Për kryeministrin, shpreha e qëllimi justifikon mjetin nuk mund të përdoret nga organet e drejtësisë si alibi për luftën kundër korrupsionit. Le të jemi të qartë, qëllimi i lartë i luftës kundër korrupsionit nuk e justifikon përdorimin e asnjë mjeti të gabuar dhe historia e vendeve që kanë kaluar më parë nga kjo rrugë e domosdoshme na mëson se justifikimi i mjeteve të gabuara për hir të qëllimit madhor e kthen kurrën me mjete të tilla në një të keqe, edhe më të madhe se sa vetë sëmundja që thuhet se këto mjete po kurojnë. Ky mësim nuk duhet harruar kurrësi nga askush.